يا ليلة القدر يا فضل بارنا، خير من الدهر بالعفو تاتنا. يا ليلة القدر يا فضل بارنا، آيات شت مديتويم كتو باك مينوتا رثكتي آياتي في أولى أشت برايتي ندوشنني nga kapitina Araf. Allahu tebaraka ve teala thot: innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ya laylatal qadri ya fadla barina خير من الدهر بالعفو تاتنا. يا ليلة القدر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندرويم الله تبارك وتعالى يدرويم صلوات والسلام متى داشريتون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elusim Allahu dhul gjelal që të na jap dhe dijen e duhur që maksimalisht ditet dhe netet e mbeturat nga ky muaj i bekuar të shfrytëzojmë, të rritet përkushtimi ynë, adhurimi dhe ibadeti jonë, nga se këto janë ditë dhe net të bekuara. Është ai dhjetëshi i fundit, shumë i famshëm dhe i rëndësishëm për ne. Elusim Allahun dhul gjelal që të na dhuron përkushtimin dhe angazhimin e duhur me qëllim që të arim të marim mirësit e këtyre netve, e në veçanti mirësit e natës të kadrit, që mirësit dhe të mirat e kësaj natë janë shumë të rëndësishme për ne, nga se kjo natë e ka vlerën e nimi muajve. Deri sa të vjen koha e namazit, unë kam zgjedhur një ajet që të meditojmë këto pak minuta rreth këtij ajeti. Fjala është për ajetin 201 nga kapitina Araf. Allahu te baraka wa taala thot: innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Thot Allahu fuqiplot 201 Araf, mos e harroni, ata të cilët kanë besu dhe i druhen Allahut një mend, i frigohen Allahut me të vërtet, i dhe mesëhum taifun min e shejtani, kur ata një grup për i shejtanave i prek, i bën vëzvese, i bën cytje të dhe këru, ata me njëherë përkujtohen, me njëherë reflektojnë, me njëherë gjejnë forcen e përmisimit, fa i dhe hum më bësirun, dhe shese gjendje atyre është gjendje e cila ndryshon prej asaj gjendjes që shejtani apo një grup i shejtanve bën cytje, bën vezvese, ndodhe dhe me e zhytë në gjuna, ata të dhe këru, thotë Allahu të barëk vëtala, me njëherë përkujtohen. Të ndruar vëzër, nëse dëshirojmë me e kuptu praktikisht këtë ajet që është shumë i rëndësishëm për ne, une dëshiroj me e përmend shkakun pse ka zbrit kjo ajet dhe për cilin bur ka zbrit kjo ajet. Mirë, po para se me e përmend shkakun dhe me e përmend ngjarjen që ka ndodh dhe që ka determinu zbritin e këti ajeti, dëshiroj para prakisht me përmend një qështje më rëndësi. E ajo është se të gjithë shoket e pejgamberit a.s. kanë qenë të jetë mase vigilent në këtë aspekt. Asnjëni prej neve nuk ka siguri, asnjëni prej neve nuk është i sigurt se ne jemi të mbrojtëm prej cytjeve të shejtanit. Çdo njëri prej neve është viktim dhe është një gjah që shejtani ka dëshirë me e marrë në shënjestër.
Vetëm Rasulullahi alayhi salatu wassalam ka arrit me e bo musliman karinin e ti. Çdo njëri prej neve e ka karinin, e ka atë shejtanin i cili vazhdimisht neve na bën trysni, na bën presion, bën përpjekje me na bë cytje, me na bë vezvese, me të vetmin qëllim me na lajthit prej rrugës së drejtë. Asnjëri prej neve nuk ka imunitet në këtë aspekt. Derisa halli jonë qenë ka ky, që çdo njëri prej neve është viktimë e mundshme e shejtanit të mallkum. Atëherë ne duhet të bëjmë përpjekje që në momentin kur shejtani apo një grup prej shejtanëve, qofshin ata shejtanat prej gjinëve apo prej njerëzve, neve na bëjnë cytje, bëjnë përpjekje me na lajthit, me na deviju nga rruga e drejtë Siratul Mustaqim, ne duhet ta kemi në shpirtin ton këtë ndjenjën e fuqishme të dhe kërut, përkujtohemi, të reflektojmë. Sahabët e kanë pas këta. Ndëgjojni këtë ajet, përkon ka zbrit ajetin që e kemi para vetit dhe po meditojmë për ajetin 201 për i kapitullit Araf, edhe njëre po e përsëriti ajetin. Ata të cilët kanë besu dhe i druhen Allahut njëmendësisht, i frigohen Allahut me të vërtet, kur një grup prej shejtanave këta i prek, i bën cytje, i bën vezvese, të dhe këru, këta me njëre përkujtohen, me njëre reflektojnë, nuk lejojnë që me mbet viktime shejtanit. Ka qenë një shok i pejgamberit alayhis salam, ka pas emrin Ebu Lubabe radiallahu anhu. Për këtë burr ka zbrit ky ajet. Kur e kanë thyt disa herë marrveshjen jehudit e Banu Qaynuqas edhe Banu Nadirit, i kanë thyt marrveshjet me pejgamberin alayhis salam dhe e kanë kuptuar se nuk ka më mundësi dhe hapësirë me sanu marrveshjen me Resulin alayhis salam, janë mbet të ngujum edhe të fortifikum në përkalat e tyre. Dhe pejgamberi i ka rrëthu dhe ata nuk kanë dashtë mu dërzu dhe kanë lyp një ndërmjetësus prej muslimanve me qëllim me arrit një marveshje, mos kanë me e bind pejgamberin, pejgamberi edhe njëre me i falë, masi që e këshin shkel disa herë marveshjen, dhe kanë kërku Ebu Lubabe me shku. Ebu Lubabe ka qenë mikë tyre në gjahiljet, jehudive. Dhe kur ka shku Ebu Lubabe si ambasadori pejgamberit alayhis salam, ju ka bo me dije jahudive se nuk ka mundësi mu me bo marveshje me pejgamberin alayhis salam. E keni thyu marveshjen shumë herë, pejgamberi do t'ju gjykon, andaj mos rezistoni. Sa ata ishin të ngujum në përkalat e tyre, pejgamberi me ushtrin islam me muslimone i kishin rrëthu dhe bëshin presion. Dhe ai për një moment e zbuloj planin e pejgamberit duke mos qenë i autorizum. Ju tha jahudive, pejgamberi nuk kam ju falë, marveshe me ju nuk ka, edhe e boni një gjest. Shqeqom një qfar gjest e ka bo. Këtë gjest që e ka bo nuk ka pas drejt me e bo, s'ka pas autorizim, ja u boni kështu. Dhe me kam ju vra pejgamberi alisa. Kur e boni këtë gjest, pas pak e mori vesh se ky e ka zbulu para kohë planin e pejgamberit alisa. Me një fjallë u bo shpion, i ra pishman dhe u frigu se e ka bo një vepër të madhe. Allahu në Kur'anin famlart i porosit musliman dhe thot: ja e juhe lëdhin amenu, la të khunu Allaha wa la të khunu Rasulehu. O ju besimtar, mos e të rathani Allahun dhe pejgamberin e ti. Allahu në arruj të vlazen, ishala nuk kemi për jatën e njerëzve që e të rathojmë besen që ja kemi e pa Allahut dhe besen që ja kemi e pejgamberit. Wa la të khunu emanatikum, dhe besën dhe emanetin që juve dikush ja u ka besu, mos e shkelni, mos e bëni tradhtar. Ky për një moment e nditi veten tradhtar dhe tha, unë nuk guxoj më shku te pejgamberi alisam. Ani pse pejgamberi e kishte zgjedh si ndërmjetësues? Çka vendosi me bë ky burr? Vendosi më shku në xhamit pejgamberit, me e lidh veten me konop, e ka lidh veten derisa nuk ka me ardhë ndo një ajet prej Allahot edhe me e zbardhë punën e këti burri. Kur dëgjej pejgamberi a.s. se ky e kishte prangosur veten në gjamin, në një prej shtyllave të gjamis pejgamberit a.s. pejgamberi tha, atëhera une nuk disi me vepru me këtë njeri, po pres deri sa Allahu nuk zbret ajete prej qelit. Edhe të shiqojmë këtë pun që e ka bo këtë ky burr,
A është punë që e ka largu prej fesë, apo Allahu ka mja pranu pendimin. 17 ditë kam bet i lidhur dhe i prangosur në gjami. Vetëm kur ka ardhë koha namazit dhe kur ka ardhë koha ushqimit, gruja ti ka ardhë e ka ushqy edhe e ka zgjidhur për me falë namazin. 17 ditë ka vazhdu me u pendu të Allahu Dhul Gjelal. Për atë vepër që e ka bo, e kishte zbulu planin e pejgamberit pa qeni autorizum. Marë vlazen, ku jemi ne prej kësaj ndjenje? Ku jemi ne prej ndjenjes kur i bojmë haram Allah dhe i bojmë gjuna me ndi atë ithtësin, me ndi ithtësin e gjunahit? Sahabet kështu e kanë eduku vetë vetën e tyre. Dhe mbas 17 ditëve Allahu te baraka wa taala e ka zbrit ajetin 201 A'raf dhe ja ka pranu pendimin. Ja ka pranu pendimin. Për ato vllazën, ne duhet jemi të kujdesshëm. Duhet punojmë me shpirtin ton, duhet punojmë me vetveten ton, që edhe në momente kur shejtani na bën cytje, na prek shejtani dhe harojmë, bim gaflet, zhytemi në gjuna dhe në harame, nuk duhet me leju që kjo gjendje me qenë gjendje e gjatë për ne, po duhet si kur Allah o thëtë të dhe këru, duhet të përkujtohemi shpejt, duhet të reflektojmë, duhet të pendohemi. Është bo koha e namazit, po du mi marë për juve dhe 2-3 minuta shpejt me e tregu një ngjarje. Një djalit 3 që kishte qu pejgamberi me një detyr në Medine dhe kishte kalu pran një lagjeje, një shtepi për i shtepive të Medines e kishte pasur derën e hapur. Dhe aty mrenda në borin asaj shtepie, një grup për i gravet asaj shtepie kishte qenë duke u pastru lakuriq, dhe ku dera hapur e ka pa kë grun shpine vetë duke u pastru, dhe kjo e ka zgat kryt me këqyr, që ndoshta ndonjëherë neve shpesh herë na ndodh kur ne e zgatim kokën edhe shiqojmë në përshpijat huja njerëzit që munden me qenë edhe të pakujdesshëm njerëzit. Mirë po, pse një njeri është i pakujdesshëm, kjo ty dhe mu nuk na lejon me e zgat kokën dhe me e shiqu. Kur ka mendu këtë që ka bo, po e shiqon një gru edhe po e cënon nderin dhe avretin asaj familje, e i ka dhënë mend që pejgamberi e ka urnu me shku me një kryu një pun, Allah ka gati o qmend, thot subhanallah, qka ka me ndodhë për mu? Thot sigurisht Allah ka me zbrita jete dhe ka me demasku mu, Allah ka me elajmru pejgamberin se qfar gjinaje kom bëhune, zguzan mu këthy të pejgamberi, vendos mu shpërngule dhe del në përbjesh këte Medines. Natën edhe ditën duke qajt, natën edhe ditën duke bo dua, duke u pendu të Allahu, nga friga pse e ka këqyr vetëm një gru rasisht e cila ka qenë duke u pastru në shtëpinë e saj. Po cili është halli jo në të ndëruar vëzër, që ne e kemi problem të madh me leviz me dal prej shtëpijave tona, me shku në gjami prej lakuricis, prej degenerimit i cili i ka stërmbush rrugët tona, Allahu na rujtë ja Rabbi. Është rrezik i madh. Kan kalu dit ky djalë i ri Abdulrahmani ka pas emrin pejgamberi, po thotë çka u bë me Abdulrahmanin, u zhduk deri sa e ka urdhnu Omerin dhe Alin me dalë me e kërku Abdulrahmanin. Se kanë gjetë kërkun Medine, kanë dalë në për periferit Medines, kër i kanë pa do të qoban, kanë thonë, mëse keni pa marë një djalë, thotë pobre është një farë djali që natën e ditën kanë, ja kena në gjitë emnin djali cili o ikë pej gjehnemit. Natën edhe ditën kanë, pendohet, na vetëm shkojmë i qojmë sabaja në këshëm qumsht, edhe veç i badet bënë. Kër jënë shku dhe e kanë pa, aj gati sa nuk i ka dalë zemra prej trupit nga friga. Thot, a mësë kanë ardhë ajete, e Allahu i ka tërgu pejgamberit, qëfar gjunaj e kanë bëhone? A ta thënë, ja nuk e dim gjo që ka ndodhë, po në ka urnu pejgamberi me të marë me të qute pejgamberi a.s. Kër e kanë qute pejgamberi a.s. i ka të regu pejgamberi që ka ndodhë, pejgamberi ka busqesh dhe i ka thonë, subhanallah, nuk është kjo, kështu qështje e ke kuptu, te e ke bo një gjuna, po jo me arë derin këtë gjendje. I ka thonë pejgamberi a.s. shko të shpia, para se me shku të shpia, ka thonë, ja Rasulallah, mu ka bo një bos qëtu në zemër, e kom një sikletë. Nuk po mujmë u rahatua, adin si kur dikush prej neve kur ndihet i shqetësum ose ka shqetësimet lukthit ose e ka një siklet. Pejgamberi a.s. s'ka dasht me i tërgu se këtë siklet që kjo e ka pas në gjoksin e ti kanë qenë sinjalet që ju ka afru momenti këti djalit me unda për jetës kësaj bote. Nuk kanë kalu edhe pak dit ka vdek.
I ka ardhë lajmi pejgamberit a.s. se Abdurrahmani ka ndrujet. Dhe pejgamberi a.s. duke e përcil gjenazin e ti muslimanët, po ec në majet gishtave. I kanë thonë sahabët, ja Rasulallah, pse po ec në majet gishtave? Tha u frigova, tha aq shumë meleç kanë zbrit prej qelit, me a përcil gjenazin dhe me a thalë këti djali, nuk kisha dëshirë me i shty meleçt. Edhe ec shamaj e gishtave. Apo e shenjot të ndëruar vëzër pëndimi i fuqishëm, pëndimi i sinqert, kur robi i bën një gjuna Allahot, po ajo i thësia, gjuna i e katë i thësin e vetë, o zëherë, nuk të lenë në zemrën, nuk të lenë rahatë. Kështu kanë qenë sahabët. Andaj e lusim Allahun të barë këva tala, kemi prej atë në njerëzve që Allahu i përshkru në ajetin 201 Araf, ata të cilët kanë besu dhe i frigohen Allahut një mendë, kur ata një grup i shejtanave i prek dhe i bën cytje, të dhe këru, ata menjëherë reflektojnë, ata menjëherë përkujtohen, ata menjëherë pëndohen dhe kërkojnë tëvbë dhe istikfar të Allahu të barëk vë tala. E kemi rastin e artë të ndëruar vëzër në këto ditët dhe netët e mbeturat të mujtë të bëkuar, të kërkojnë falje për gjinat tona. Allahu na falë të neve, prindritan dhe mbarë muslimanët, vë Allahu ta'ala alem.